Insta Stories me mashtrime janë bërë gjithnjë më të shpeshta në minutazhin e piranjave. Dikush që hiqet si magjistar, dikush si bamirës, apo një tjetër që hiqet si hoç që heq xhindet. Ma huwa shifa fil ardi wa mas. Të gjithë me një qëllim të vetëm, të zhvasin ata që ju besojnë dhe kërkojnë ndihmën e tyre. Por rasti për të cilin do të flasim sonte i ka përcen kufit e absurdit dhe ka në qendër një personazh ekselent të mashtrimit i cili përmes një lëngu çudibërës i detyron burrat të dashurojnë kaq shumë gratë e tyre saqë të mos shohin me sy asnjë femër tjetër në të gjithë globin. Dhe ky personazh me një numër të konsiderueshëm djegësish në TikTok është doktoreshi Mona, e cila ofron një gamë të gjerë shërbimesh që nga zgjidhja e problemeve martesore, problemeve ekonomike dhe deri tek rikthimi me ish partnerët. Profili i doktoreshi Monës është i kuruar me detaje, që nga mesazhet, bazat muzikore, parashikimet e deri tek manuali se si të bëjmë magji. Pika më e fortë e saj është lëngu magjik për 100 eurosh, një reklam virale në TikTok që është parë nga më shumë se 200.000 njerëz, thuajse të gjithë shqiptarë, të cilët duke se tregojnë interes të madh për produkte të tilla magjike. Por kush është doktoreshi Mona e lëngut misterioz dhe më e rëndësishmja? A funksionon vërtet ky produkt? Për këtë nisim kontaktin WhatsApp me numrin e publikuar, që për habin ton është me prefiks nigerian. Por kjo nuk duhet të na shqetësoj as pak. Së pari, ne piranjat jemi shumë të hapur dhe luftojmë për barazinë e racave. Dhe së dyti, praktikat e magjive në Afrikë janë shumë të avancuara se sa në fshatrat e fjerit. Sapo nisim bisedën me doktoreshën e famshme, dallojmë nga dëshmërinë e saj për të na ndihmuar. Pasi ja kemi shprehur shqetësimin, ajo e gjen me njëherë formulën magjike për të cilën kemi nevojë. Nisur nga kërkesat e shumta që ka nga e gjithë Shqipëria, duket se doktoresha e magjive nuk ka shumë kohë për të humbur. Dhe ka të drejtë, imagjinoni pak, nëse do zgjatej kaq shumë me secilin klient, sa prej tyre do mbeteshin pa marrë lëngu magjik aq të kërkuar. Shqipja standarde e doktoreshi Monës lë për të dëshiruar dhe Google Translate nga njëherë tregohet shumë i ngurtë për ballë e tjeson për të ditur më shumë për këtë shpëtimtare të çifteve. Për më tepër që porcionet e lëngut magjik që ajo na dërgon në foto, duken qartë se janë marrë nga interneti. Dhe mbi të gjitha, janë koktejle alkolike që maksimumi mund ta sjellë në qejf partnerin. Por siç tham, doktoresha s'ka shumë kohë dhe kërkon që me njëherë të mbyll pazari me ne. Emri që na dha, duke qartë që nuk është Mona e famshme, dhe aq më pak, një doktoresh. Prandaj insistojmë që të marrim vesh identitetin e vërtet të poseduesit të lëngjeve çudibërse. Por edhe personi nga ana tjetër mundohet të rezistojë, ndërkohë që këmbgul vetëm në një pikë, atë të dërgimit të lekëve. Duke i hedhur një sy emrave që dërgonte për të marrë paratë e lëngut magjik, shohim se Mona nuk ishte emri doktoreshës tonë, por një mbiemër nga më të përhapurit në Nigeri. Prandaj, për të bërë sa më të besueshëm dhe për të siguruar sa më shumë informacione për identitetin e vërtet të shpikëses së këtij lëngu, ne i dërguam 500 euro. Në realitet, i nisëm asgjë më shumë se një Photoshop të punuar mirë. Nisur nga shuma e madhe që mendoj se i dërguam, personi i hapi me njëherë kartat dhe nga një doktoreshë nderuar që shpëtonte martesat, u kthye në këtë afrikan simpatik me emrin Endurance Imona, qytetar model, rezident në rrugën 52 OFF i Humo Dumu Edo State, shtet brenda Konfederatës së Nigerisë. Një biznes vërtet interesant i zhvilluar 5828 kilometra larg Tiranës. Me Google Translate dhe disa shishe lëngu me boj që fiksojnë shqiptarët e marrosur pas magjive. Ta mendoni që me ato para që u merr shqiptarve, bën një jetë luksi në Nigeri. Damn, thought you got me. Wow,
Yeah, I sent to you. The national identity card I sent to you. I saw it on the floor. This is how I sent my... You're a fool. Good. Ne nuk do të mund ta kapim asnjëherë zotin Imona të rrugës i humu dumu. E vetmja gjë që mund të bëjmë është një thirrje për të gjithë shqiptarët. Mos bini pre mashtrimeve në rrjetet sociale që tashmë vijnë dhe nga Afrika e Largët me skema të mirë menduara. Nëse doni të dërgoni para në Afrikë, bëjeni për bamirësi dhe jo për doktoreshat magjike të rrjetit.